U nda nga jeta në moshën 84 vjeçare në qytetin e Shkodrës, kleriku Dom Simon Jubani, një figurë e njohur e qendresës antikomuniste dhe vendosmërisë për rifitimin e lirive fetare. Dom Simon Jubani vuajti 26 vite të jetës së tij në burgjet e diktaturës komuniste. Korrespondenti i Zyrit të Amerikës, Pëllum Sulo, përgatiti kronikën. Dom Simon Jubani u nda nga jeta mbrëmë në moshën 84 vjeçare në Shkodër, ku sot paradite nisën edhe nderimet e fundit për këtë figurë të shjuar të Kishës Katolike Shqiptare, të njohur për qendresën antikomuniste, kontributin në shërbim të fesë dhe kombit të tij. Vetëm 5 vite pasi u shugurua si meshtar, Dom Simon Jubani u arrestua në vitin 1963 dhe vuajti për 26 vite në burgjet e diktaturës. Ai është meshtari që me 4 dhe 11 nëntor të vitit 1990 u llogoqi meshën e parë publike në Varrezat e Rrëmajt në qytetin e Shkodrës, meshë e cila shënoi edhe rihapjen e institucioneve fetare në Shqipëri pas një periudhe të gjatë përsekutimi nga regjimi komunist i kohës. Jeta e Dom Simon Jubanit u shndrua në një simbol të qendresës antikomuniste, duke e bërë atë një nga klerikët më të njohur brenda dhe jashtë Shqipërisë. Është një ngjarje dhe e dimë se është vetëse një prej dyshimtarëve më të fortë nga njatirë që kanë nevojtur gjatë komunizmit më se 25-88 vjetë burgje. Vërtetë vujtje që ka pasur e kanë forcuar dhe fati që gjithëmonë ka qenë një dyshimtar i mëshirës së Zotit. E për këtë kemi vendosur të kemi dy ditë omazhe ndaj tij, të japim mundësi të gjithë që kanë dëshirë të vijnë të përshëndesin në fundit, se meritojnë një respekt, një nder e një kujtim përhershëm për atë që ka qenë e Zoti e pastë në Paris. Në një intervistë që Dom Simon Jubani i La Zërit të Amerikës në 19 vjetorin e meshës së parë, ai shprehe se liritë fetare janë në themel të demokracisë. Është ngjarja më e rëndësishme e historisë Shqipërisë, mesha e parë, për arsye se ka ndodhur në kohën më tragjike, kur regjimi i Tiranës vritte rinin në kofi që merrte me ikë në afari shqiptar, populli katolik dhe musliman sulmoshin Varrezat me shku me parë meshën e parë. Pra në dy kontraste të mëdha, pra kur terrori ishte më i tmerrshmi, ka ndodhur ngjarja më e rëndësishme e historisë Shqipërisë, pse themesha e parë përpruni liritë e fesë. E liritë e fesë janë baza e demokracisë. Edhe pas vendosjes së pluralizmit politik, Dom Simon Jubani u shjua për qëndrimin kritik dhe mbështetjen e fuqishme për proceset demokratike. Në vitin 1991, Universiteti i San Franciscos në Kaliforni e nderoi atë me titullin Doktor Honoris Causa në shkencat humane si protagonist i një epoke të re në Shqipëri. Ndërkohë, nderimet e fundit për Dom Simon Jubanin do të vazhdojnë gjatë dy ditëve në sallën Kardinal Koliqi të Katedrales së Shkodrës, ndërsa të hetën paradite do të mbahet edhe mesha për shpirtin e tij, si dhe përcjellja për në Varrezat Katolike të Rrëmajt, ku do të prehet trupi i tij. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllum Sulo.